Territori i Kosovës për datën 14 mars 2025 parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 20 gradë Celsius. Era do të fryjë kryesisht nga juglindja me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale të parashikuara për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 10 deri në 17 gradë Celsius. Podujevë, 9 deri në 17 gradë. Skënderaj, 9 deri në 17 gradë Celsius. Pejë, 8 deri në 15 gradë. Prishtinë, 12 deri në 18 gradë Celsius. Gjakovë, 9 deri në 17 gradë. Malishevë, 9 deri në 17 gradë Celsius. Gjilan, 6 deri në 19 gradë. Ferizaj, 8 deri në 20 gradë. Kaçanik, 9 deri në 17 gradë. Suharekë, 9 deri në 19 gradë. Prizren, 7 deri në 19 gradë Celsius.